Normal, se ku shkon mi jap aty, mi thonë. S'ke ku shkon, pa përmend emrin tim. Kë me sulmu, kë me sulmu. S'ke ku shkon, pa përmend emrin tim. Se jam strumbullari gjithë gjërave. Dhe të vjen inat. Të vjen inat. Prandaj je xheloze në fakt. Se kush përmend emrin, kush përmend termin xheloz, është xheloz vetë. Për qa xheloze? Se jam, ai, ja, që të rrotulloj kështu. Që nuk jam njëra nga vajza që i thu shko sulmoj atë, për këtë t'jem xheloze unë? A t'jem xheloze se nuk jam njëra prej vajzave që të rrethon dhe i thu, ka me sulmu, ka mos me sulmu? Mu nuk më komandon një ti, po 20 si ti, as 100 si ti, Big Brother jam unë. Unë jam Big Brother, me këtë punë do merrem. 20 si ti komandoj unë, nuk më komandojnë mua, kupton? Qoftë se jem mësu ti me i komandu gocat dhe me i komandu njerëz, S'po ta qet me Livia. S'po ta qet. S'po ta qet. Se e mundu, S'po ta qet me Livia, bëje çik kështu. Bëje çik kështu. S'po ta qet me Livia. Me Livia. S'po ta qet me Livia. Sa mi mirë mimikat. S'po ta qet me Livia. Me Livia s'po ta qet, jo. E shikon, e shikon. E shikon ti që na erdhi aty po spiunoje. Po të baje veshët kështu, qa thojnë këta, qa po bëjnë këta dhe erdhi tak re rrjet. Re rrjet dhe re qarkun e Livias. Ja ku ke Livian. Ja ku ke Livian, po me mirin ç'ke. Ja ku e ke ti Livian, po me mirin ç'ke. Jo, po fliste me Stenalën, prap ishte miri në lojë. Ja ku e ke ti Livian. Kjo është e gjitha. Që mundohesh me shku dhe me i thanë qa me ba, qa mos me ba. Po nashta ty s'ta qet, se jo mu. E din vet ajo. Normal që e di vet ajo. Ajo e din vet. Po normal që e di vet ajo. Po ti ç'ke me mirin? Bëhesh xheloz ti? Jo, jo. Bëhesh xheloz? Loj, mos u bë xheloz. Po mos u bë më xheloz. Po shiko për lojën tate. Asnjëherë s'ka marrë te loja jote. Vjen gjithmonë ti te loja ime. Kjo është e gjitha. Dhe flet për raportin tim. Atë mishin e grim që po e zija, kanë marrë, se ku e kanë çu, se di, se isha të dhomë trafikit, e kupton? Ja fut kot. Shumë të mira. O, po mos e kanë mos e kanë marrë të tjerët. Po jo se, a, por zotin, seriozisht.